Andremo bene a presentare padoshimse muslimanët përkallojnë në disa dit të vështira nga ana sentimentale, nga ana e ndjeshmëris. E gjithashtu po të cënohen dhe po kërkohet për e tyre që të reformatohen, të kemi një format të ri. Dhe kjo arrihet nga një muslimanët normalisht vetëm se me dhunë dhe me rregullat të rrethta, dhe jo me liri veprimi, jo me dëshirë. Por me gjithë atë, muslimanët dhe islami dhe të vazhdojë të mbetet njëjtë, ashtu si shka garantur Allahu i Madhëruar, ku thot inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbritur Kur'anin në fenë, dhe ne jemi ata që do të ruajmë atë deri në ditën e gjykimit. Dhe nuk do të mundet askush që t'i bëj reformatim, të ndryshoj Islamin ashtu si dëshiron ai, qoftë ai shtet, qoftë ai perëndëri, apo qoftë ajo kushdo qoftë. Ndërsa muslimanët do të bien në gratskën e devijimit, ndërsa Islami si fe do të vazhdoj ashtu si ka ardhur në kohën e profetit deri në ditën e gjykimit. Ne kemi treguar për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, historitë e tyre për asesia pranuan Islamin, si u keq trajtuan nga jo muslimanët e asaj kohe, si e dëshmuan ata dashurinë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe si ata ndëruan jetën. E sot dhe lejnë Allahot, dhe të flasim për jën nga sahabit e ndëruar, Bilal ibn Rabaha, Bilalin radiallahu anhu muezzinin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Bilalin radiallahu anhu është që pasuron vuajtjen e muslimanëve të parë me vuajtjen e muslimanëve në kohën e sotme. Bilalin radiallahu anhu është ai që pasuron se si kanë vuajtur muslimanët e parë dhe se si do të vuajnë dhe do të vazhdojnë të vuajnë muslimanët për shkak të jo besimtarëve. Edhe pse ata pretendojnë se ne jemi shtetet demokratike, ne i lejojmë që njerëzit të praktikojnë fenë e tyre, të jenë të lirë në fenë e tyre. Por jo, ti mund të praktikosh fenë sa ata dëshirojnë. Por feja Allahut nuk është kështu, dhe muslimanët nuk do të zbatojnë atë që ata dëshirojnë, por do të zbatojnë atë që Allahut e mëdhuar dhe dhe i dërguar në ti, në ka mësuar pra se si të praktikohet feja Islamit. Bilal ibn Rabahu, i cili babani i tij pra kishte emrin Rabaha, dhe nana i tij Humama, e cila ishte një robëresh nga Afrika, e Zez, lindi dhe u shit dhe u dha pra si sklav. U dha si sklav tek njëri nga prinsat e Mekës, tek Umeja ibn Khalid. Arriti moshën 30 vjeçare, dhe në këtë kohë vjen shpallja e Islamit. Vjen i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam si profet i fundit i Zotit tek njerëzimi. E ishte nga të parat, nga ditë të parat të cilët e pranuan Islamin.
Bilal ibn Allahu anhu, edhe pse ishte sklav. Por normalisht që të mësoje profene e Allahu ishte e vështirë. Nuk të dinin në rap të parë, por edhe thirrja e profetit sallallahu alaihi wasallam ishte fshehtazi. Ishte fshehorazi. Kjo për shkak pra se e dini se si ishin paria e Mekës dhe çfarë do të bënin me muslimanët. Dhe kështu Bilal ibn Allahu mësoi prej vetë vetëm se Allahu është një, është ai i cili meriton të adhurohet dhe çdo gjë që adhurojnë njerëzit në tokë. Prej zotëve që i bëjnë dhe i krijojnë vetë, janë zotët e vetë dhe nuk i besojnë ata. Dhe si i dërguar pra e Allahu, Muhamedi është i dërguari i fundit që ka sjellë për Allahu për njerëzimin. Kaq dini Bilali. Dhe e pranoi Islamin, duke parë se e që ajo adhuronin pra ishte e kotë. Dhe çdo njeri i mençur do të thotë se ajo që ata adhurojnë është diçka e kotë. Por kur e morë vesh i pari ti, Umajja, se Bilali kishte pranuar Islamin, filloi të keq trajtoje atë dhe gjithashtu të keq trajtohen edhe muslimanët, të cilët nuk kishin përkrahje. Nuk kishin përkrahje fare fisnore, nuk kishin pozitë, por ishte pra sllav ose njëri që nuk kishte familje të madhe, nuk kishte fis pas tij. Dhe u torturuan muslimanët ku familja Jasrit, pra, nëna e Amramit, do të ishte shahidja e parë që do të ndronte të jetë. Gjithashtu edhe babai i Amramit, pra, ku profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha atyre, sofra ne ahli Jasr, fa inna naw'idana al-janna. Bëri durim o familja Jasrit, sepse takimi jonë do të jetë në xhennet. E Bilal radhiyallahu anhu ishte prej tyre që mëse shumë të dërojë. Ata i thonin muslimanëve, o fëndoj Allahun, mos e beso Allahun, mohoj Allahun, përmendi emrat e Zotëve tanë, përmendi emrat e Zotëve tanë. Dhe prej muslimanëve kishte që nga tortura e tepërt, e mohojnë Allahun, pra me fjalë dhe jo me zemër, dhe kjo lejohet në Islam kur ty të personohet jeta dhe kush dëshiron të vrasit, ty të lejohet që të mohosh me fjalë dhe jo me zemër. Dhe kështu shumica e tyre pra që po torturohen e mohonin Allahun, i përmendin Zotin e tyre, por Bilal radhiyallahu anhu ishte i vetmi që nuk e mohoi Allahun e lartëruar, edhe pse torturohej. Ishte edhe me që nuk e ofendoj profetin sallallahu alaihi wasallam, edhe pse torturohej. Por thonte ahadun ahad. Allahu është një, Allahu është një. E kur u largoshin paria e Mekës, e përmendte Allahun dhe e përmendte dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Nga tortura të tyre ishte se siç e dim, Arabia është, Mekka është shkretëtir kur i vendosin në diell, i vendosin në diell në rër, i hiqshin rrobat dhe i vishnin prasmorat e hekurta. Që të shtohej akoma mos e tepërmi nxehtësia, të thiqeshin për në rër dhe i vendosin edhe kur mbi barkun e tyre, mbi shtinën e tyre, që të torturoheshin akoma edhe më tepër. Por Bilal radhiyallahu anhu, edhe pse kur paria e Mekës u lodhin duke e torturuar atë, ata i caktonin fëmijët e tyre, që të lidhin Bilalin për fyti dhe të hiqin për në rrugicat e Mekës. E të hiqin mentar për fyti në rrugicat e Mekës. Por kjo ishte tortura që ata e bënin muslimanëve në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe do të vazhdojnë edhe sot që të bëjnë tortura muslimanëve kuna në azin e largë, mbyten fëmijë, gra, burra, dheq, për shkak se dëshmojnë se jemi musliman, mbyten, vriten, lihen pa grënë dhe pa mirë, vetëm për shkak të këtij besimi.
por aqë kërkohet për nesh, është që të ndëgjojmë të fjallën dhe të meditojmë realisht në tonë. E nuk mundet që t'i bëjmë balë torturave, vetëm se ne duke qenë në besimin tonë pra të fortë. Vetëm se besimi jonë do të jetë ngulitur në zemra, dhe nuk ngulitet besimi në zemra vetëm se kur ti punon kur je në rahati. E kur të ketë përshirësia, është ma e të laj që të kargohesh për besimin. është ma e të laj që të kargohesh dhe të harosh besimin tëmë. Kur ti duke qenë rahat, duke adhuron Allahun e lehtëmëruar. Se me ndonë të adhurosh Allahun, kur ty të është bërë pra pushka në balë. Në kohën pra që ne jemi sot, që akoma s'na kënë cëmuar besimi, duhet të përmesojmë vetën, duhet të përmesojmë familjen dhe fëmijët tanë, sepse ato janë e ardhme. Me qëtë të, kur e morë me shtë Ebubekër, edhe Allahu anhu se shërbëhej me Bilalin, dhe se ai kishte pranuar për Islamin, shkoi tek Umeja dhe i ofroi atij që ta blente. Por Umeja i ngriti atij çmimin. Umeja i ngriti atij çmimin. Nga një e dy, Eutit, pra është një sasi mbatëse, që e kishte vlerën Bilali, ja qoja ti deri në nëndë. Edhe ja vdihu Bilali, ja vdihu Ebubekri, edhe pse me një çmim pra më të shtrenjtë. Por kur pasi u bë marrëveshje, i tha Umeja Ebubekrit, në qovë se tha nuk do të marrë vlerën me të çmim të shtrenjtë, dhe shqisja të edhe me një. Sëpse nuk nuk punën, edhe me një dhe të shqisit. Pra fillojnë të thala e vetë, nëse e Ebubekër atë dhe Allahun janë kthyer duke i thënë, se edhe në qovë se dhe të shqisit ti me një qindë, unë dhe të kësha vlerë të vetë. Nuk e tërkuar se sa i vlefshëm është një musliman, tek muslimanët. Nuk e tërkuar se sa vlerë ka një musliman i cili, sigur e gjithë pasurije e dynjas, të shpenzohet për të vlerë dhe për të shiruar atë, nuk ka të krahasuar dhe nuk vlen pasurije e dynjas se sa vlen një musliman i vetë. Nuk vlen pasurije e dynjas se sa të njërohet dikur që cili për torturohet për shkak të besimit e tij. Pasi që Ebubekri shkoi me Bilalin radhiyallahu anhu dhe ke dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, i tha profetit sallallahu alaihi wasallam Ebubekrit, o Ebubekër, më bëj mua pjesëtar në atë që ti lirove, pra më bëj mua pjesëtar. Dhe Ebubekër radhiyallahu anhu tha, o dërguar Allahu, unë kam liruar dhe pra kam bërë rob të lirë, se nuk e vlefë që ta mbaja si rob, por e kam bërë atë rob të lirë, për të jetoj lirë, jo sklav më. Dhe kështu Ebubekri, sahabët të parët, vazhduan, Bilalin radhiyallahu anhu, vazhduan të torturohen në dhimbje. Dhe sa erdhi koha që muslimanët të largoheshin nga Mekka dhe të shkonin në Medinë, ku pasi që erdhi e në dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, do të lejohej ezani, do të lejohej ezani, ku profeti sallallahu alaihi wasallam do të thoshte sahabiu i cili pana në ezanin, forma në ezanin, duke thënë shko mësoja Bilalit ezanin dhe le të rastja e ezanin, duke qenë se kanë zërin më të lartë dhe zërin më të bukur. Dhe kështu Bilali radhiyallahu anhu e thriti ezanin e parë në Islam. E thriti ezanin e parë në Islam dhe u bë muezini i profetit sallallahu alaihi wasallam. U bë muezini i profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Bilali radhiyallahu anhu pasi që e thriste ezanin e çdo sabahu shkonte tek shtëpia e profetit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë hayya al-salati hayya al-falah.
duke lënuar profetin sallallahu alaihi wasallam dhe duke u siguruar sa ishte sigur profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam apo jo. Gjithashtu edhe kur Allahu sallallahu alaihi wasallam i kishte tre shpiza që e kishte dhënë i pari i Habashës muslimanëve dhe një ndërta profeti sallallahu alaihi wasallam e mbajtë për vete dhe dyja dhroj Umerit dhe Amiru të razë Allahu anhuma. Por, për shtizën e profetit sallallahu alaihi wasallam, kujdese e Bilal radhi Allahu anhu. E sa herë që profetit sallallahu alaihi wasallam falej në një vend, i cili për nuk ishte penges e vendoste, shtizën e ti si sutur pra, si penges për para të falërit. Për para, pra imamit. Dhe kjo të rekom pra se Bilal radhi Allahu anhu, për kujdese për çështjet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në momentin që muslimanët e sfiruan Mekën, muslimanët e sfiruan Mekën, dhe të gjithë e dinë se si u sfiruan Mekën, ku u sfiruan duke thënë profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, se ju jeni të lirë dhe unë nuk do të marrem për atë që ju keni bërë. Dhe shumica e Mekës e pranoi Islamin, por kishte prej tyre që nuk i kishin pranuar akoma Islamin. E kur hyri profeti sallallahu alaihi wasallam në Mekkë, do të thirrej ezanin i drekës dhe i feriti Bilalit radhiyallahu anhu. Dhe i tha, hip mbi qafe dhe feritet i ezanin e namazit. E pasi që e feriti Bilalit radhiyallahu anhu ezanin, Mekkës që akoma s'kishin pranuar Islamin, apo që ishin mushrikë, thanë, mirë për ne se shpar për përjetojnë e sot. Ishin pra në një kohë dhe ishin të parë dhe këti vendin. Në erë dhe tani, këj ziu dhe po në mësonë dhe po në tret e zahin. Pra ishin të pushtuar dhe të nënështruar tani. Por nuk e pranonin të në zemër të tyre. Dikush tha, së kur të ishte babajin gjallë, kurse si, apo shëqy që ti i babajin, se kurse si nuk do të pranon të të gjë. E dikush tjetër tha, unë nuk do të pranoj kurse si që ata të cilët për ta kemë vrarë, dhe kemë humbur betejën në ta, të vinë dhe të bëhen të parë. Pra edhe pse Islami ishte e cili u përliqë tani në Mekkë, u shriket pra nuk e pranuan atë. E një të gjë që ndodhë sot në bohë. Edhe pse ata pretendojnë se muslimanët kanë diri i veprimi. Kur i shohin muslimanët që falen në përvendet e tyre, kur i ndëgjojnë e zane që të rrenë në përvendet e tyre, kur i shohin gratë muslimanët të mbuluara, shfaqet urrejtje e tyre dhe pas pranimi i tyre, dhe i thurë në kurse muslimanëve, dhe i thonë se ne do t'i marim fëmijë qysh në moshën tre veçare që li edukojmë ne dhe jo t'i edukojmë ju. T'ju amësojmë ne laicitetin, t'ju amësojmë ne ateizmin dhe jo t'i mësojmë ju fenë nëse kush ju ka kërkuar nëse si duhet pra të zbatone të fenë tuaj. Pra, si s'nuk e pranuan, Mekasit, ardhen e Bilalit, ardhen e profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu nuk e pranon edhe jo besimtarët në kohën e sotme, qenien tonë musliman. Por ai që kërkohet për ne vëllezër besimtarë është që të përbesojmë vetën, të ndëgjojmë këtë histori dhe jo vetëm të themi o sa mirë pas ka ndodhur Bilali apo shoku të profetit sallallahu alaihi wasallam, por të marrim mësimet dhe të vëmë në praktik që në momentin që neve do të nacionohet jeta e besimit, të jemi të palë kundur në besimin tonë, të jemi të palë kundur në besimin tonë dhe të vdesim, duke qenë muslimat dhe njësua së Zotit. E lusëm Allah në lërmëdruar që të përmesoj, e lusëm Allah në lërmëdruar që i shkatruar shdo kurët që jo muslimanët kënda, jo muslimanët dhe amin, amin, wa akullu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkoni falje për Allah të më shpëtuesin dhe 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 më shpët
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Të dërruar vëzër besimtarë, pasi që profetit sallallahu alaihi wasallam pra muslimanët shkruan Mekën, profeti Allah do të kthehej për të jetuar në Medinë, ku të gjithë ata cilët pra kishin emigruar në Medinë do të ktheheshin në Medinë. E kur profeti sallallahu alaihi wasallam do të vinte vdekja, pra në kohën që ishte ai misëmuar, dhe e dinin sahabat se të dërguarit sallallahu alaihi wasallam pra kishte ardhur fundi dhe do të ndronte jetë, Bilal radhiyallahu anhu në një ndër ezane që po thëriste ku erdhi në dëshminë se Muhamedi pra ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, se Muhamedi pra është, dhe dëshmon pra se Muhamedi është i dërguar Allahut, nuk e mbajti veten dhe filloi të qajë. Dhe kështu qanë edhe të gjithë sahabat që e ndëgjuan thirrjen e Bilalit dhe ndeshmërinë që kishte Bilali ndaj të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, dhe kuptuan pra se profeti sallallahu alaihi wasallam do të ndërronte jetë. E pasi që i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam ndërroi jetë, Bilali në çdo ezan që thëriste qante, në çdo ezan që thëriste qante për shkak të dashurisë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Por nuk zjati Bilali që të thrasë ezanin vetëm se 3 ditë. Nuk e përmbante veten pra, dhe nuk e përballonte atë që profeti sallallahu alaihi wasallam pra ishte ndarë nga jeta. Dhe i kërkoi prisit të muslimanëve pra Ebu Bekrit radhiyallahu anhu që të mos të thrasin më ezanin, Por Ebu Bekri radhiyallahu anhu insistoi që ai të ishte përsëri muezini. Por Bilal i tha: "O prisi i muslimanëve, a mos të ke vlerë që të më zëdrosh pra?" Tha: "Jo, o Bilal, pra o muezin i profetit sallallahu alaihi wasallam, kurse si që jo, por ti je pra i lirë dhe veprosh çfarë të duash." Dhe Bilal radhiyallahu anhu u larguan nga Medina. Sepse nuk e përballonte mosqenien e profetit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. U larguan nga Medina për shkak se nuk e imagjinonte Medinën pa profetin Allah sallallahu alaihi wasallam. Dhe shkuan në Sham, pra në Siri dhe në Palestinë. Dhe në kohën që ishte Umejr radhiyallahu anhu prinsi i muslimanëve, dhe shkuan në Sham, dhe takoi Bilalin radhiyallahu anhu duke i thënë se Ebu Bekri është zotëriu i umetit, zotëriu i muslimanëve, i cili e çliroi zotërin e muslimanëve tjetër, dhe për qëllimin pra kishte për Bilalin radhiyallahu anhu, edhe pse ishte pra ai i zi, se në islam pra nuk ka të bardhë dhe zi, por ka dhe voçmëri. Në qofë se njëhet dhe voçmë, njëhet më afër të këllohë në mëdruar, dhe në qofë se nuk njëhet dhe voçmë, njëhet më nërë, qofështi i bardhë dhe qofështi që në gjyre, qofështi. E kur i tha, u mërë edhe të Allahu anhu, o Bilal, të rritë e ezanin, sepse nuk i kishtë të rritë u më kur e ezanin, e të rriti Bilali e ezanin për herë të fundit, për shkak të dëshirës së Omerit. E normalisht që kur e të rriti e ezanin, filloi të qaj Bilali radhiyallahu anhu, dhe filluan të qajnë edhe sahabët radhiyallahu anhu, duke kujtuar atyre pra profetin sallallahu alaihi wasallam. E në momentet që Bilali radhiyallahu anhu do të ndronte jetë, pra do të vinte fundi jetës së tij, do të shkonte bashkëshortë e tij, do të qahej, pra do të mërzitej, duke thënë se sa keq po më vjen pra që ti, pra duke shprehur hidrimin se burri s'ka përfundohet me jetë. E Bilal radhiyallahu anhu do të thonte: "Ja Allah, o sa i gëzuar jam, gëdën me mua e lëhibbe Muhammeden wa sahbe,
nesër, pra unë do të takoj të dashurit e mi, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam dhe shokët e ti. E me rëndrojë të përsërisit të fjallë të gëtëm, pra se unë, pra kur të ndrojë jetë, do të takoj të dashurit e mi, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, që kishë ndëruar jetë dhe shokët e profetit sallallahu aleyhi wasallam. Kjo ishte dashuria e sahabëve, ndajin profetit sallallahu aleyhi wasallam, të cilët e danë jetën e tyre, profetë Allahu të rekomenduar, dhe në jetën e tyre duke mbrojtur të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. E nuk mundet që të jepshin në jetën e tyre dhe nuk mundet që të sakrifikonin në jetën e tyre vetëm se në zemrat e tyre kishte iman dhe në jetën e tyre për me gjyrë të tyre kishte vepra dhe punë. Kishte vepra dhe punë. Dhe jeta që ato po largonin nuk vlente asgjë. Kjo jetë që po largonin, por e kishin dëshirë që të takoheshin me Allahun, kishin dëshirë që të takoheshin me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzit më të mirë që kanë ekzistuar në jetën njerëzore, për shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe u ndanin nga kjo jetë më të gëzuar. E ne e nusë mëndohën e rëkëdruar që nga bëjë për atyre të cilët mos të këngullim dhe mos të mendojmë se në këtë jetë për do të jemi të përjetëshëm, por kjo jetë është jetë e përkohshme. Dhe ajo jetë e cila është përjetshme është jetë e ahiretit, dhe për jetën e ahiretit çdo njeri për nesh duhet të veprojë dhe duhet të sakrifikojë dhe duhet të shfrytëzojë këtë jetë që të fitojë pra jetën e përjetshme. Lutem Allahun e madhruar që na bëjë të tillë, lutem Allahun e madhruar që na udhëzojë në rrugën e tij të drejtë, lutem Allahun e madhruar që na largojë devijimin në rrugën e shejtanit, lutem Allahun e madhruar që të ndihmojë muslimanët dhe të shkatrojë të gjitha ata të cilët nuk kanë dënë dhe i vrasin dhe i presin muslimanët. Amin. Dhe gjithashtu lutem Allahun e madhruar që na bëjë pranëmorë e xhenetit dhe na ruaj nga zëra e xhenemit. Amin, amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.